tentoj të marrë nga ndonjë nga eksponentët politikë që drejtojnë këto grupime, të marrë një prononcim. Se dhe qohë, si që mund të ashtini, vazhdo në marshimi. Ndërkohë ne jemi dhe me pamjet drejt për drejta për të parë edhe qytetarët të cilët nga sheshi Skënderbej kanë mbushur, le themi, bulevardin dëshmorët e kombit për të bashkuar protest.